European Commission President. And back then, she said, Ukraine is one of us, and we want them in. The next day, Ukraine applied for EU membership. And here we are today, being joined remotely by President Zelensky of Ukraine, who'll be sitting down with the Euronews editorial director Klaus Schunz remotely. So please put your hands together for Klaus Schunz as we connect to President Zelensky. So thank you very much, Maeve, and a very warm welcome to all of you Faleminderit për pritjen e ngrohtë në këtë summit të Euronews. Jemi të nderuar nga prania juaj dhe po ashtu presidenti Zelensky. Pyetja e parë për zotin Zelensky është nëse na dëgjon. Dhe Zelensky që përgjigjet, a jeni ju në gjendje të më dëgjoni mua? Faleminderit që u bashkuat me ne. So, let's get it started. We will have 20 minutes of Europe conversation. So, hello and welcome to Europe Conversation. My guest today is the President of Përshëndetje dhe mirë se erdhët në bashkëbisedimin tim sot. I ftuar është presidenti Zelensky, I cili flet nga një lokalitet sekret. Ne po diskutojmë këtë çështje të rëndësishme, pra zgjerimin e BE-s në një kohë lufte. Situata është shumë sfiduese dhe momenti është vendimtar. Pra, sërish faleminderit dhe le të fillojmë me pyetjet strategjike. A është bashkimi me BE-n garancia kryesore për sigurinë tuaj të popullit Ukrainës? Thank you for the question. Faleminderit për pyetjen. Kjo do të ishte një garanci shumë e fortë për Ukrainën. Por së pari do doja të thosha se më e rëndësishme është rruga e Ukrainës. Ajo ka zgjedhur të jetë antare e BE-s për të përqafuar demokracinë e lirë, humanitetin, respektin për të drejtat e njeriut. Kjo është arsyeja pse ne po luftojmë sot për të gjitha këto, për tokën tonë, për qytetarët tonë, për të drejtat tona. Jam në drejtim të Pokrovskut dhe kam ardhur këtu për të mbështetur ushtarët tanë. Gjëja më e rëndësishme është mbështetja morale për luftëtarët tanë që ndodhen në vijën e frontit. Dhe më besoni, ata janë në luftë jo vetëm për hir të familjeve të tyre, apo vendit të tyre, por për të ardhmen e Ukrainës në BE. Duket se lufta po intensifikohet. Rusia ka shtuar sulmet me raketat dhe dron ndaj vendit tuaj. A mendoni se jeni në gjendje ta përballoni këtë luftë? Окей. Rusia ka intensifikuar sulmet sepse nuk pati sukses në vijat e frontit. Dhe Putin nuk ka gjë tjetër për t'i shitur popullsisë së tij. Ai po u merr jetën qytetarëve tanë. Gjithashtu, të shumt janë edhe rusët e vrarë në vijën e frontit. Ai na sulmon duke goditur infrastrukturën tonë të energjisë,
Ai këtë do që të arrijë kaosin dhe duke mos pasur sukses në terren, vepron dhe sulmon nga ajri. Pa ndihmën e liderëve evropian, ne do ta kishim shumë të vështirë të mbroheshin. Sistemet mbrojtëse që na janë dhuruar, dhe falenderoj në këtë rast Gjermaninë për 2 sisteme Patriot, natyrisht nuk mjafton, por sërish e gjithë Evropa po na ndihmon, sikurse për të rigjetur forcën dhe për të rimëkëmbur sistemet energjetike të Ukrainës. Por duhet bërë më shumë për të detyruar Putin që të ndalet. Për këtë nevojitet edhe roli i Shteteve të Bashkuara. Vetëm atëherë mund të ndalim Putin. A mund të fitohet kjo luftë vetëm ushtarakisht, apo do të negocioni sikur se ka sugjeruar presidenti Trump? Zgjidhja ushtarake është zgjedhja e Rusisë. Ata filluan të sulmonin dhe nuk besoj se ata do të arrijnë fitoren e pritur. Nuk besoj. Është shumë e rëndësishme që të zgjidhet konflikti në mbështetje të Ukrainës në të gjitha sferat dhe Shtetet e Bashkuara duhet të hapen, duhet të jenë të hapura ndaj mundësive dhe të furnizojnë me armatime. Kjo është diçka shumë e rëndësishme. Na duhet mbështetja e Shteteve të Bashkuara dhe presidentit Trump. Sanksionet që janë shumë të rëndësishme dhe për këtë i shpreh mirënjohjen time Bashkimit Evropian, sepse vendet anëtare nuk po i shtyjnë sanksionet, por po bëjnë që ekonomia ruse të dobësohet dhe të shpenzojë sa më pak për këtë luftë. Sanksionet e presidentit amerikan kundër kompanive ruse të naftës ishin shumë të rëndësishme. Gjithashtu, shqetësuese është edhe gjenerata bërthamore, le të quajmë kështu, politikën bërthamore të Rusisë. Pra duhet të shfrytëzohen të gjitha mjetet e presionit. Nëse agresori nuk ndodhet në pozitat e duhura, në kushtet e duhura, atëherë do të detyrohet të ulet në negociata, të pranojë diplomacinë. Dhe për të arritur këtë duhet si Amerika edhe Evropa. A ju ka dhënë Donald Trump tregues sinjale për bashkimin e Ukrainës në BE, për aderimin e Ukrainës në BE? Donald Trump e mbështet Ukrainën si një antare të re të BE-s. Ai e kupton që kjo është zgjedhja e qytetarëve Ukrainës dhe që vendi është pjesë e Evropës, gjeografikisht dhe historikisht. Dhe më e rëndësishmja, qytetarët tanë e duan këtë dhe si që thash, Donald Trump e mbështet antarësimin e Ukrainës të BE. And I asked President Trump if he supports me in that. Gjithashtu, presidenti Trump më ka thënë se do të bëj gjithçka që ka mundësi. A ka përmendur ndonjë afat?
Honestly speaking, no, he did not. Jo, të them të drejtën. Yeah, I trust you. I believe you. I'm pretty sure it was. So the Commission's new enlargement report we are discussing today here delivers a lot of positive content Komisioni concerning Evropian Ukraine. At one point it states, and I quote, thot despite the very se difficult circumstances the pavarësisht country finds itself in rrethanave të on vështira account në of të Russia's cilat war of gjendet aggression, Ukraina për shkak të agresionit rus, ajo vazhdon të tregoj angazhim serioz në procesin e antarësimit në BE. Pra, një angazhim të theksuar. For us, it's a very high Për ne assessment. është një arritje e madhe, një vlerësim i madh për punën tonë dhe shërbimet tona dhe falenderoj Bashkimin Evropian, Presidentin Costa dhe Presidenten von der Leyen, por edhe gjithë liderët që marrin pjesë në këtë proces. Ekipi teknik është përbëhet nga një numër i madh njerëzish, njerëz që ndihmojnë Ukrainën, dhe për ne kjo është shumë e rëndësishme. Ukraina po lufton për pavarësinë e saj. E ardhmja jonë është të BE, dhe kjo është pjesë e pavarësisë sonë. Pavarësisë sonë nga Rusia. Dhe është një faktor i rëndësishëm është fakti se ne konsiderohemi si një vend që e ka vendin në BE. Ne jemi një vend i fortë që është kundërvën Rusisë, e cila dëshiron të na shkatrojë. Prandaj jam i bindur se ne do të ndërmarrim të gjithë hapat e nevojshëm për të implementuar të gjitha reformat. Ne do të japim maksimumin për të qenë gati për të arritur këtë qëllimi. Dhe në opinionin tim, në mendimin tim, ne kemi një shoqëri të unifikuar dhe kjo është shumë e rëndësishme. Nuk do doja që ky proces të zgjatej shumë. Por është një proces që nuk varet vetëm nga ne. Fakti që Ukraina po lufton për veten, por edhe për Evropën është shumë i rëndësishëm. Është gjithashtu me rëndësi që të ketë lëvizje, manovra dypalshe në mënyrë që zgjerimi të pranohet nga të gjitha institucionet dhe liderët, disa prej të cilëve dyshojnë tek Ukraina. To have the fully fledged Pra, negotiations platforms, the better it is for us. It will be a nëse kjo realizohet, më mirë do të jetë për ne. As you know, and in the last weeks it was always reported, here in Brussels there are some concerns about Në javët e judicial fundit në independence in Bruxelles Ukraine, ka pasur especially shqetësime after the creation of two independent anti-corruption bodies. për The enlargement report reformat says antikorrupsion negative trends, including a në growing pressure Ukrainë. on the specialized anti-corruption agencies and civil society must be decisively reversed. What will you do Komisioni to Evropian address kërkoi these ndryshimin e këtyre reformave. Çfarë do të bëni ju për të adresuar këto shqetësime? I do not see that in the report. Në këndvështrimin tim nuk e pash këtë që toni ju në raport. Ka mesazhe shqetësuese, të cilat do t'i shikojmë me kujdes, por ne kemi implementuar reformimin më të madh të infrastrukturës së drejtësisë në Evropë. Mund të ketë nisma të tilla edhe në vende të tjera të Evropës, por jo si tek ne.
we are inventing. This is the plan which Ky we është plani create in the dialogue with the të European cilin e Union kemi to krijuar start gjatë the negotiations dialogut me platform to BE-n open the për clusters. të Ukraine nisur has to procesin stick to the e very specific antarësimit. list of laws and reforms. And that is Ukraina ka why miratuar një seri ligjesh dhe during the ka war, bërë we reforma. need to be more specific in our steps. Por gjatë kësaj We periudhe are focused lufte on that duhet të in a jemi më sufficient way. specifik në There hapat is që a hedhim. request from Ukraine. Our legislation should coincide or Pra- be approximate to the European one. There are certain laws and reforms, and we are implementing them. Ne po i implementojmë reformat që na ka Interesting kërkuar idea BE-ja. discussed here in Brussels, as you know, allow new members in earlier, but without full membership rights at first. Would you be willing to speed up a session, to give up a veto at the beginning? Ні. Як це зрозуміти? No, how can I understand that? It seems to me it's very important that Është shumë e rëndësishme që we would like that Ukraine could get such do të donim që treatment Ukraina as të to the kishte një equals. trajtim And if we si e speak about the EU barabartë membership, it kur has to bëhet be fully fjalë për fledged. antarësimin në BE. It seems to me that is very Mua important. më to duket se plan. është We shumë e have at the same rëndësishme table equal që të countries ulemi in në spite të of njëjtën their tryezë size, si of the vende të territory barabarta, or the population. pavarësisht për It's masave important të that they vendit. share similar values. Është e rëndësishme In që my qytetarët e tyre opinion, të you ndajnë të cannot be njëjtat vlera. semi or demi-member of the EU. Talking about veto, there is all eyes on Hungary. So Ukraine had hoped to open 5 clusters. None of them has happened because Hungary blocked it by Hungaria veto. ka What would you be bllokuar disa prepared nga to offer nismat Viktor tuaja. Orban A to do move this t'ishit forward? i gatshëm ta bindnit Viktor Orban që të jap dritën e gjelbër? Я не впевнений, що Україна I'm not sure that Ukraine Nuk has jam i to sigurt nëse Ukraina bargain duhet with its own values. Russia failed to do that. të vërë në So dyshim I vlerat e don't know, saj. I don't think Nuk mendoj that Ukraine se or Ukraina the Hungarian leader can do apo that. lideri You cannot hungarez stop the do ta people in their bëj, rights. Well, yes, you can postpone do ta something, but it bllokoj will not be for the antarësimin. use of both our countries. Kjo When I'm nuk do t'i speaking about shërbente our countries, të about dyja Ukraine vendeve and tona. Hungary, I'm totally sure that Hungarians are Jam very i friendly people. bindur They are se supporting hungarezët Ukrainians, janë as qytetarë well. miqësor Ukrainians are që i respecting mbështesin any nation in ukrainasit Europe. This dhe is the ukrainasit equality, vetë this is mbështesin the respect çdo and the popull të values Evropës. of our relations. That is very important for the future. Është We me don't have the rëndësi right as për the të leaders ardhmen e to popujve think about tanë ourselves and dhe about liderët our s'mund të elections. mendojnë vetëm për Because veten e this is tyre, just 1 minute in the history of our nation. sepse That's just këtu nothing kemi in vetëm comparison një with moment what can të be historisë destroyed ku relations between the mund people. të This is the most important. marrëdhëniet Not to mes lose popujve mund të shkatrohen. this Pra good neighborhood. është That's momenti i what's dur important. I për don't të mos e think that I prishur have këtë to miqësi të offer mirë mes dy something to popujve. Viktor Orban. I Unë think nuk that kam se Viktor çfarë t'i Orban ofroj has to Viktor offer something for Orbanit, Ukraine, por which is mendoj se protecting Orban the whole duhet Europe të from Russia. And ofroj even now, diçka për during this Ukrainën, war, e we cila po mbron gjithë did not Evropën nga get Rusia. any support from him, support of our Gjatë vision kësaj of life. periudhe ne nuk We kemi wouldn't like pasur still mbështetje that për Viktor tij. would support Russia, because blocking of Ukraine in the EU is the Dhe very specific bllokimi support of antarësimit Viktor të of Putin. Ukrainës And në that is BE definitely është një not fitore that për good, in my Putin. opinion. That Dhe is në my suggestion. këndvështrimin tim këtu nuk ka asgjë pozitive për Totally Hungarinë. personal impression from my side. Sometimes it looks a bit personal between you and Viktor Orban. Are you ready to repair this relationship, or A are you jeni simply gati ta hoping riparoni for a marrëdhënien me government change in Orban Budapest apo next year? prisni një ndryshim të qeverisjes në Budapest vitin e ardhshëm? По-перше, я First of all, не вважаю, що I don't Së think pari, that unë nuk anyone mendoj has the right se to kushdo influence the ka të choice of the drejtën Hungarian të people and the influencoj elections in Hungary, in zgjedhjen e Budapest. qytetarëve That is their hungarez personal right, and I në don't zgjedhjet want që to do have të anything in mbahen. common with that. I think that Unë mendoj
this war, se kjo the luftë, war for the freedom of lufta the për liri country, në which vendit is 40 tonë, times smaller than the aggressor is, this që është më war i vogël se will not forget anyone and territori anything. agresorit There will tonë, be peace, peaceful times. ne And we shpresojmë would se do të need arrijet to paqe look straight forward into dhe the ne eyes of each na other. duhet të shohim We në need to sy have the njëri opportunity to tjetrin. respect each other. Duhet And that's kemi it. mundësinë It's që not ta about being respektojmë njëri personal. It's tjetrin. not about Këtu personalities. nuk duhet ketë gjëra personale. We are at war for our survival, for our lives. Ne jemi në luftë And për we wouldn't like mbijetesë. any other front lines, Dhe even without weapons. Any political front lines, open front Nuk do lines të by donim të other hapnim neighbors. fronte That's të it. We tjera, are at war for fronte survival. And we politike would really me like the Prime Minister of fqinjëtan. Hungary to support us. Dhe unë And do please doja not shumë që block us. kryeministri hungarez If në we do mos të na everything, mbështeste, if të there mos are na other rules bllokonte. and we comply with them, whatever is needed to open the clusters, we would like us to be respected. And it's not Ne only the duam që respect të to us, but the respektohemi respect of dhe jo the Hungarian vetëm leader to the rules and regulations of the European Union. As respekti Hungary ndaj is the nesh, member po of the që EU, lideri those hungarez are the të rules. respektojë So rregullat e you need BE-s. to do lots Pra, of important duhet things, të and bëni then the gjëra cluster shumë të after cluster is rëndësishme opened. That is the në way. mënyrë që So let's një end with kapitull a, që let's hapet say, të more pasohet nga një personal kapitull tjetër. approach, and let us look forward. Where will Ukraine and the EU be in 2030? Or, as I said, in a bit more A do personal view, t'jeni will you be the president A do who t'jeni brought Ukraine into presidenti the EU? Do t'jeni ju presidenti që e futët Ukrainën në BE 2030? në Or, as I said, in a 2030 bit more personal view, will ose you në një be the këndvështrimin president tim who brought personal? Ukraine into the EU? Pra, a do t'jeni ju presidenti që e anëtarësuat Ukrainën në BE? Це передусім First and foremost, I would like to Së pari, believe do that doja të Ukraine besoja will be in the EU se before that. Ukraina do t'jetë në BE përpara Maybe it 2030-s. sounds Ndoshta science kjo fiction for you, tingëllon but still, si the një lloj protection of independence of Ukraine from Russia also sounded science fiction-i. fiction before. I do When not hear you. you open again the timeline, what is your wish? If it's earlier than 2030? я б хотів би, щоб I would like that Unë do to take të place in the doja fair që way when anëtarësimi të Ukraine ndodhte is standing for itself and when the war në is një over. kohë kur I think it Ukraina would po be just lufton and fair, because as I për already mentioned, we are at war for this popullin e kind of saj, future, for our Ukraine and for the sepse ne future of jemi në Ukraine luftë in për të Europe. I ardhmen think that evropiane that të is fair. Ukrainës. so Dhe that mendoj se Ukraine, after anëtarësimi the do end of the t'ishte war, could become a e full-fledged drejt member për Ukrainën of the që pas European luftës Union. të ishte një Undoubtedly, I would antare like to e be- BE-s. Pa dyshim që I would like to do be doja të isha президентом the president presidenti who is the president of Ukraine, which is in the EU. But it does not I mean një definitely Ukraine that this is që the është main antare e priority. The main BE-s. thing is that Por kjo Ukraine nuk do could të join thotë the që ky EU. është But who is prioriteti the im. president then? Prioriteti At the është që moment is the secondary thing. So thank you for this prioriteti është preview, që a bit of Ukraina të personal anëtarësohet. preview. Thank you Dhe for ambicjet being our guest personale today, and pastaj have a janë në good and plan të successful dytë. day. And when we wish you that, it's much more than just a polite closing. So thank you for coming on the Europe Conversation.